Problemet që kanë shoqëruar punimet të bloku i pallateve tepe fushadruve kundër hyrja firmës kontraktore dëmtoi kabllot e energjisë dhe la padrita banorët të zonës, pritet të riparohen nga OSHE. Kjo është arritur pas akuzave që bëri vetë operatori në drejtim të bashkisë dhe uljes së palëve në një tryezë pune. OSHE-ja është lajmëruar ka 4 ditë, un ka pasur një kontakt mbrëmë edhe me drejtorin e OSHE-s, i cili në fakt nuk ishte informuar për rastin vetë personalisht, pavarësisht se ne kjo është bërë me dije ka 4 ditë për nga specialistëve kuptohet që merren me këtë proces. Sigurisht sot ka pas një mbledhje në orën 8 të mëngjesit të gjithë stafit dhe pritet që ne do të bëjmë pjesën infrastrukturore, pra të vendosjes për kabllot. Kabllot është detyruar OSHE-ja që t'i vendosë dhe shpresoj që të ketë një ndërhyrje sa më shpejt nga natyra. Që me nisjen e punimeve, ky blok banimi ka mbetur disa herë pa energji elektrike nga dëmet e shkaktuar nga firma e kontraktuar, por siç duket kjo do të marrë fund pasi këto dy institucione të kryejnë detyrimet e tyre në mënyrë që të sigurohet energjia për ato qindra familje.